Është folur, treguar, përjetuar si asnjëherë tjetër në një ngjarje që frymëzon gjithkënd, që e do pavarësinë, lirinë, dashurinë për atë dhënë. Është përmendur e përkushtuar mjaft ndaj figurës së paharuar të një prej heronjve të luftës për çlirimin e Kosovës, për djalin sypatrembur Kavajas Indrit Cara. Lavdia e këtij emri nuk një kufim për mirënjohje ndaj bashkombës, bashkëqytetar të Indritit dhe familjes së tij, duan t'ia lartësojnë sa më shumë vlerat dhe gjithçka që i riu nga Kavaja, ja fali ditëve të bardha të Kosovës. Film dokumentar kushtuar jetës dhe kontributit të Indritit, titulluar Midis dy dasmave, është një nga veprat më të fundit që njohu promovimin e tij, mbrëmjen e së hënës në ambientet e Kinema Millennium në Tiranë, në pranitë e artistëve të njohur të skenës, regjisorëve, dashamirësve të artit, familjarëve të Indrit Carës, pushtetarëve lokal dhe bashkëqytetarëve Kavajas të Indritit. Një dokumentar që mban firmën dhe përkushtimin e përkryer të skenaristit dhe regjisorit, birit nga Kavaja Esat Eliti. Në prezantimin e këtij filmi, Zoti Eliti, autori i dokumentarit, është shprehur tepër i emocionuar në lidhje me mbresat e përjetuara gjatë punës për ndërtimin e kësaj vepre, e cila sipas tij përbën një homazh kushtuar heroit ton kombëtar Indrit Cara. Visi Cara është me emër në qytetin e Kavajës. Burrat e këtij fisi janë dalluar për besën derë, për guxim e patriotizëm. Kështu patrioti nacionalist Mustafa Cara këngën për flamurin kombëtar e kishte më të shenjtë. Këtë flamur ai e ngriti në qendër të qytetit dhe në balkonin e shtëpisë së tij më 27 nëntor të vitit 1912. Babu Musa kishte studiuar në Stamboll dhe kur qetësimi prej andej, luftoi që në qytetin e Kavajës të hapeshin shkolla në gjuhën shqipe. Emrat e nderuar të fisit të Carave, si Edhemi, Demiri, Ymiri, Faja, Hale Mineja, kur doherë kanë gjenë të pranishëm dhe kanë paraprirë në të gjitha proceset dhe nismët me karakter patriotik dhe atvetar për qytetin e Kavajës. Indrit Cara është pasardhës i denjë nga dera e këtij fisi që janë ngriti më lartë, emrin dhe nderin. Ai nuk kërkon të më shumë, veç të ngjante e të ishte si ata. Në gjakun e tij lëvizte geni i të parëve. Thank you.